Kryeministri Rama në emër edhe të Erion Veliaj të krye policit Ardi Veliu mohoi të kishte djeni kontakte njohje e lidhje biznesesh me bosot e grupit Ndrangheta, ndërsa përgjimet konfirmonin se kishin bërë pazare për kulla, toka, tendera mjekësor dhe mbrojtje me krye policin e shpërblyer me klering, me mishe me djath. Kur ju përmend fakti se princi i Ndranghetas Antonio Gallo ka hapur dyqan luksoz, Gallo Albania në blok, babloku bëri sikur nuk dinte asgjë, por më pas shefi i rilindjes e pranoi që princi i Ndranghetas ka dyqan në qendër të blokut, por është dyqan për rroba pune që del me humbje prej 4 vitesh dhe nuk ka asnjë lidhje kontrate me shërbimet apo institucionet e qeverisë. Mirpo sipas dokumentit zyrtar financiar që po publikon Pamfleti, rezulton se mes kupolës mafioze Rilindja dhe bosve të Ndranghetas ka pasur jo vetëm njohje e pazare, por edhe kontrata financiare deri para një muaji e pagesa buxhetore të bëra para 10 ditësh. Referuar thesarit të shtetit rezulton se në datën 22 dhjetor 2020 Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme të Shqipërisë me ministër Edi Ramën ka porositur e bler rroba pune te dyqani Gallo Albania në pronësi të bosit të princit të Ndranghetas. Nuk ka rëndësi vlera e blerjes, as shkelja e ligjit me blerje pa tender fare, por për mohimin që babloku i bëri kontakteve dhe kontratave shit blerje mes grupeve qeveri Ndrangheta. Ky fakt është vetëm një provë të cilën SPAK e ka indicie për të nisur hetimin e lidhjeve të kupolës qeveritare me grupin Ndrangheta, pa pritur letër porosin nga antimafia italiane. Faktet që po publikojmë nuk ka nevojë për komente mbasi janë të provuara nga raporti i kontrollit të lartë të shtetit, evidentuar e pasqyruar me të dhëna shkresore nga dosjet financiare të Bashkisë Tiranë në vitet e pushtetit të Lalierit. Bëhet fjalë për zhdukje miliarda lek me llogari bankare hije ilegale, zbuluar në dosjet e fondeve dhe të ardhurat e kësaj bashkie, por skandal i rënd është fakti i 4 kredive të huaja dhënë nga institucionet financiare partnere për investime, projekte sociale e shërbime në Tiranë. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, në dosjet e Bashkisë Tiranë është gjetur i ngurcuar, arkivuar përgjithmonë edhe një raport financiar i njësisë së menaxhimit projekteve me kreditimet e huaja që ka marrë Bashkia Tiranë. Kjo strukturë ka qenë agjenci shpenzuese më vete brenda bashkisë, por e pavarur nga bashkia, mirëpo pas ardhjes së Lalierit në krye të Bashkisë Tiranë. Në fillim të muajit nëntor 2015 ajo u shkri duke u tjetërsuar si drejtori e bashkisë në varësi totale të Erion Veliajt. Nga verifikimi i bilanceve të kësaj drejtorie rezulton se 4 kredi të programit PU janë tjetërsuar gropezez krimi financiar me bazë mashtrime, falsifikime e mungesa të mëdha financiare, pasqyruar në fakte në kronikat mediatike të Lalierit. Këto miliarda janë deklaruar si investime të kryera 100% me cilësi të lartë, por fakti është se nuk janë investuar në realitet. Madje nga taksat publike do paguajnë edhe 20.5 milion euro interesa bankare. A do shkojë SPAK te zyra e krye bashkiakut Erion Veliaj për të mësuar detaje e adresa se ku kanë përfunduar këto miliarda lek kredi të huaja? Parat nuk njohin ngjyra dhe as parti, ku është Arben Çela, pronari një kompanie të quajtur Udha më parë Vllaznia Ndërtimi S, e cila po merr tendera të dyshim nga ustallarët e Rilindjes, sidomos nga mumja e Kamzës Rakipsuli dhe kryetari i Bashkisë së Burrelit Agron Malaj, më parë ishgardisti Sali Berishës në 21 janar, tashmë i penduar dhe Rilinda si thekur për shkak të pushtetit dhe parave që sjell pushteti, fillimisht në OSHE dhe tashmë si kryetar bashkie. Arben Çela ka qenë një klient i pushtetarëve të Partisë Demokratike në Dibër dhe është lakuar disa herë si kandidat i kësaj force politike para zgjedhjeve lokale dhe parlamentare. Ashtu si Malaj edhe Çela nisi ta kuptonte se nga frynte era e parave, ku nisi të flirtonte me Rilindjen duke parë edhe degradimin e PD-s në Dibër me një tuf hajdutësh që pasuroheshin për vete. Nga ana tjetër, LSI si ka mbetur vetëm emrin në Dibër dhe sidomos në Mat. Pas flirteve në shtator të 2019-s, Arben Çela vendosi të bëjë pjesë një shfaqje teatrale të Edi Ramës në kryeministri. Bëhet fjalë për telenovelën e përjavshme të bashkëqeverisjes, ku Rilindja zgjidhte të hallet e qytetarëve përballë grabiçarëve në administratë. Çela kishte për të marrë një pagesë nga bashkia Klos që në vitin 2012. Bashkia nuk e jepte pagesën, pasi zakonisht kur merret pagesa, lihet edhe përqindja. Arben Çela nisi marr tendera nga Rilindja, sidomos nga Agron Malaj në Burrel dhe Rakipsuli në Kamës. Arsyeja sepse këto tendera duhet jenë objekti SPAK-ut dhe kjo skem përfitimi kërkon një ndëshkim ligjor shembullor, ka të bëjë me dyshimet e forta se fituesi është i paracaktuar, pasi oferta fituese është pothuajse sa fondi limit. Një nga njerëzit e ekipit ndërkombëtar që ka zbarkuar në Tiranë për të monitoruar procesin e pastrimit të drejtësisë shqiptare nga gjyqtarët dhe prokurorët e korruptuar është i rrethuar me një histori denoncimesh për afera, ndikime të paligjshme, dallavere të larmishme deri tek histori të rrozë të ndihmësve të tij, saqë do ta kishin zili edhe disa nga ikonat e korrupsionit të drejtësisë dhe politikës shqiptare. Bëhet fjalë për Ferdinando Boatier de Monge, fillimisht gjykatës penalist në gjykatën e Komos në Itali dhe më pas gjykatës ndërkombëtar për Euleksi në Kosovë, ku zofillet edhe përfshirja e tij në batakun ballkanik. Si pjesë e Euleksit, Ferdinando krahas implikimit për të goditur me dënime të rënda përfaqësuesit të luftës së UÇK-s, duke krijuar dyshime të forta për kapje nga fjet e Beogradit. Është denoncuar si pjesë e skemave të shantazhit, intrigave dhe për rishfet në këmbim të mbylljes së dosjeve. Në vitin 2014, një nga prokurorët e caktuar në misionin Euleks në Kosovë, Maria Bamje, denoncoi në gazetën The Guardian, si edhe në institucionet gjyqësore britanike, një skem korrupsioni në Euleks. Ferdinando ishte pikërisht në mesin e personave të denoncuar nga prokuroria, se kishte marrë shumë amaramence nga zyrtarë të ndryshëm me qëllim shpëtimin e tyre nga përgjegjësia ligjore, si edhe për të dënuar kundërshtarët e tyre politik.
Kryeministri Rama thot se do kandidojë në dy zonat të nxehta sepse dihet që i pëlqejnë sfidat. Në Vlorë është, tani do jetë edhe në Durrës sepse thot se i ka një borxh. Sigurisht nuk e ka fjalën që i la në prerë Dakon e tani ja qan hallin dursakëve për të keqen që i la peshqesh për vite me radhë. Rama foli edhe për dozat e vaksinës që do vinë sot me kismet, për cilat tha se do vazhdojnë të përdoren fillimisht për mjekët dhe infermierët. Edhe pse pranoi që ka gënyer për numrin e dozave ose më saktë Pfizer nuk e ka mbajtur premtimin, Rama tha se e rëndësishme është që do të nisë faza e dytë e vaksinimit pa numri pak rëndësika. Kryedemokrati Lulzim Basha prezantoi sot programin e Partisë Demokratike për shëndetësin. Në fakt i duheshin shumë premtime që të superonte kundërshtarin i cili e ka bërë ose të paktën pretendon për shëndetësi falas. Basha ka premtuar se me ardhjen e tij në pushtet do të rriten pagat e mjekëve dhe infermierëve, ndërsa pacientët do të kurohen ku të duan dhe se gjithçka do të mbulohet nga sigurimet shëndetësore. Madje Basha duket se ka gjetur edhe ilaçin e shpopullimit, referuar bluzave të bardha që lënë Shqiprinë, një fakultet të ri mjekësie, por nuk dha shumë detaje për këtë se çlidhje ka e të tjerë të tjerë. Ne e paguajmë shumë nga rajoni për shëndetësin. Ja cilat janë pikat kryesore. Pacienti do të jetë në qendër sipas parimit paraja ndjek pacientin. Do të zgjidhni vet ku doni të kuroheni. Do të keni paga dinjitoze. Infermierët do të paguhen 700 euro ndërsa mjekët 1200 euro. Do të rrisim numrin e mjekëve dhe do të hapim një fakultet të ri mjekësor, tha Basha, me pak fjalë mrekullia e 8, por shqiptarët e dinë që nuk është e vërtetë. Jo se paraqykojnë Bashën, por thjesht janë më të mirë se ai në matematikë. Presidenti ynë harroi shpopullimin. Tani po merret me pandeminë. Edhe sot Meta kritikoi qeverinë e Ramës se ka dështuar me menaxhimin e situatës, pasi shifrat thotë ai janë rritur frikshëm. Në fakt të organizosh ditëlindje festa apo takime sikurse bën LSI-a dhe simpatizantët e saj. Këto bilance do të prodhohen. Megjithatë Meta flet si president tek e fundit. E ka këtë të drejtë. Meta, në fakt presidenti, thotë se viktimat e koronavirusit janë fakt që dëshmojnë efektin e planit masave anti-Covid të marrë nga ana e qeverisë dhe komitetit të ekspertëve. Kreu i shtetit kërkon nga qeveria që ndërmarrë një plan afatgjat dhe përsëri si president i kërkon Ramës t'i lërë popapot në këtë kod vështirë. Sot kuvendi ka diskutuar për projekt ligjin brazilantët ku Shqipëria bëhet zemër madhe i hap dyert të gjithëve, ndërsa të vetët po ikin nga sytë këmbët për ditë më shumë. Mirpo ministri i Brendshëm tha nga foltorja e kuvendit se tashmë do të ketë një regjistër të dhënash të dedikuara dhe gjithçka do të trajtohet me detaje në komisionin e linjës për të shmangur sipas të problematikat e vjetra në këtë drejtim. Mirpo deputeti Myslim Urrizi ironizoi me faktin e dëshirës dhe kërkesave të larta të huajve që kërkojnë azil në Shqipëri. Urrizi tha se vendi ynë është thjesht trampolin për azilantët për të kaluar në vendet e tjera. Shqipëria është vend me 1001 halle dhe që politikanët lëshojnë lot krokodili për vetë emigrantët shqiptar, ndërsa tani bëhen bujar të mdhenj për azilantët e huaj, tha ai, duke u drejtuar kokave të politikës që kanë zhvatur këtë vend për 30 vite. Urrizi i tha se merren vesh më mirë se sa edhe kodet e vetë mafias Ndrangheta. Duke folur për azilantët, ministri pa portofol, por me xhepat plot, Pandeli Majko, u kujtua për emigrantët shqiptar dhe tha se ja kanë detyrim ligjor të drejtën e votës që në këto zgjedhje. Rudina Ajdari lindi e njohur për shkak të babait të saj të ndjerë, student dhjetori Azem Ajdari. Më pas vajza e Fatmirës dikur shitse buke edhe për shkak të arsimit 8 vjeçar deri vonë, u dukse përveshim ëngët në politik. Fillimisht njerëzit e dëgjonin me kërshëri për shkak të gafave që bënte më pas, sepse tregonte një lloj naiviteti që nuk është i zakontë për skenën politike shqiptare. Kur nuk mori më pjesë nëpër përkujtimoret e PD-s ndaj babait të saj të ndjerë, fitoi edhe një far respekti tek publiku i gjerë. E ftuar në ekspuls, Ajdari u përgjigj pyetjes si do të vepronte nëse do ishte zoti. Rudina tha: "Do t'i futja në burg." Po patjetër, edhe një i burgosur ka të drejtat e veta, të paktën të ikin nga skena politike, ishte përgjigja e Hajdarit, ndërkohë që bëri thirrje për të ecur përpara si shoqëri. E thën kështu, Rudi duhet ta nisë me mamin Fatmirën, e cila më shumë se gjyqtare është politikane e PD-s, që luan rolin e vejushës sa herë që partisja do puna. Fal korrupsionit të lartë, Fatmirës ju zbulua luks me tepri, puna arriti deri te mohimi i vizës nga ana e SBA-ve. Me këtë frazën e saj, mendojmë se Rudina është larg pamse, prandaj nuk ishte mirë gjërat nga afër. Fieri utron ditë këtë të hënë nga një ekzekutim mafioz. Shkëlzen Kastrati është ekzekutuar me dy plumba në makinën e tij, pranë zonës së tregut në sheq të Fierit. Në momentin që është qelluar, viktima ka humbur kontrollin e mjetit dhe është përplasur edhe nga një makinë tjetër, ndërsa atentatorët janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes dhe kanë ndjekur makinën që përdorun për atentat në dalje të Fierit. Dy janë pistat paraprake ku po jetohet aktualisht: hakmarrje për ngjarje të vjetra dhe përplasje mes grupeve rivale kriminale. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka paralajmëruar botën se viti i dytë i pandemisë do të jetë më i ashpër. Paralajmërimi i frikshëm vjen në një kohë kur disa mutacione të virusit po përhapen me shpejtësi në të gjithë botën, duke rritur mundësinë e infektimit dhe të vdekjes krahasuar me COVID-19. Viti i dytë i pandemisë mund të jetë edhe më i vështirë pasi po shohim dinamikën e përhapjes së sëmundjes. Pas pushimeve në disa shtete, situata do të përkeqësohet përpara se të përmirësohet, thanë ekspertët e OBSH-s, ndërsa vu në dukje 5 milion raste të reja infektimi vetëm javën që lan pas.
Protestat masive pushtuan Rusin gjatë fundjavës në mbështetje të shefit të opozitës që ndodhet pas hekurave Aleksej Navalni, por autoritetet u hakmorën duke arrestuar 5000 protestues, përpos dhunës që policia ushtroi ndaj tyre. Kremlini i quan protestat të paligjshme, ndërsa shubare agojashpër, duke dënuar keq trajtimin e protestuesve nga autoritetet ruse. Lideri I opozitës ruse Aleksej Navalni, organizata botërore e shëndetësisë dhe aktivistja suedeze për klimën Greta Thunberg janë në mesin e të nominuarve për çmimin Nobel për paqe për vitin 2021. Mira njerëz duke filluar nga anëtarët e parlamenteve në mbar botën e deri tek ish fituesit kanë mundësinë që të propozojnë kandidat për këtë çmim. Ligjvënësit norvegjezë kanë nominuar laureatët eventual çdo vit që nga viti 2014 me përjashtim të vitit 2019. Ndërkohë për ligjvënësit norvegjezë të nominuarit përfshin Greta Thunberg, Aleksej Navalni dhe OBSH me programin Covax, I cili siguron qasje të drejtë në vaksinat kundër COVID-19. Për vendet e varfra. Thunberg u emërua si një nga zëdhënësit kryesorë në luftën kundër krizës së klimës, ndërsa Navalni, emëruar nga akademik rus, është nominuar për përpjekjet e tij për demokratizimin paqësor të Rusisë. Të nominuarit e tjerë përfshin ish presidentin amerikan Donald Trump, Aleancën Veri Atlantike NATO dhe Organizatën e Kombeve të Bashkuara për Refugjatët UNHCR. Ndërkohë fituesit do shpallet në muajin tetor të këtij viti. Ndodhe dhe kështu, një burr nga Florida ka paditur punëdhënësin e tij në Krispy Kreme Donuts, pasi e pushoi nga puna për konsumim të tepërt të petullave gjatë orarit të punës. Kenny O'Reilly, 26 vjeç, pretendon se ishte menaxheri I tij, I tha se ishte I lirë të hante sa petulla të donte gjatë kohës që punonte, por papritur e pushoi nga puna vetëm 6 javë pasi kishte nisur. O'Reilly tha gjykatës se e pranonte që kishte ngrënë shumë petulla deri në 90 kg në javë, por shtoi se askush nuk u ankua deri në momentin e pushimit nga puna. Mudesh të punsoja 6 persona të tjerë sepse nuk përballonin dot kërkesat, derisa burarese nuk po shisnin petulla, ato po I hante Kenny, tha ish menaxheri Robert White para gjykatës. Avokati I Kenny O'Reilly, Adam Shapiro, pretendon se klienti I tij ishte ofenduar për karakteristikat trupore, ndaj tij ishte ushtruar fobia ndaj njerëzve të shëndosh dhe ish punëmarrësi kishte thyer premtimin që I bëri punonjësit të tij kur e punsoi. Buja e puthjes Madonna Britney takon tashmë së shkuarës, një tjetër e rrëmbeu fronin. Rrjetet sociale do të shpërthenin pas puthjes mes John Krasinskis dhe Pete Davidson në Saturday Night Live. Aktori I njohur John Krasinski, I martuar me aktoren Emily Blunt, po zhvillonte një monolog nga seriali The Office, kur publiku insistoi që ai të puthej me Pamin, personazhi I produktit kinematografik. Teksa aktoria nuk ishte e pranishme, komediani Pete Davidson, ishi Ariana Grande, u vetofrua dhe kështu ndodhi puthja. Situata e paparashikueshme rrëmbeu më një herë vëmendjen duke kryesuar titujt e portaleve. Puthja në fjalë solli reagime të shumta, ku teksa një pjesë shkruante se diçka e tillë ishte ajo çfarë u duaj, të tjerë nuk e konsideruar as pak një moment arrir televiziv.